Pili, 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 pili. Pili Fund! Ja, wo ist Pili Fund? Pili Fund! Pili Fund! So ist Pili Fund! Ich hab rein und bis. Sehr besser hier, der Pili Fund. Was geht Pili Fund so groß ist? Pili Fund so groß. A që kujmë të shpia jo njëherë? Alla po miru ko ndero për Prishtinë se po Prishtinën që e kanë bosh hirë. Të këqyrën njëherë që e kanë bosh hirë shpijës tonë e tani Prishtinën e shohë ma vunë. Miru ki. U të rejë që shpyrë ti të hëndë tjora, be. Po që ka kibre gru gjithë dhe pak nosëne? Po jeshtë ta me shku në Prishtinë. A petë që atë katën me shku, a? Po e ku kena me thuj qofën? Me shku. Qatë katën, qatë i katën i jena? Prishtini shkon ma mirë vallahoj me pas shkue. Ah, kurëm djallë jem, po fort pitutës kësaj gruje, bre. Po jo, bob, nuk pitutëna, po kam respekt për ta. Pitutës, a? Pitutës, pitutës. Se boba. Le, bre, non, le, bobo, ratë, se kësi tutët kërkujna. Vesh ty, bak. U, ku kurëm djallë, ne pas kanë kallën shpijen. Po e kanë kollë, kanë kollë, vobi, shka kena me boshë, që që kena pështu vetë? E shka dojmë e botash, mërë djallin jemë? E kanë kollë njo këtu, ty të shkive kam inëzonë Prishtinë, po e kanë kollë vetit se kurëm lisë, mi alëshu, shkije, dje. Shkojnë Prishtinë, po psa? Qysh mërën Prishtinë, po a lihet dërë kë venje me shku në Prishtinë, po shka e ka thonë me shku në atë tim atje me nejten. Ohoho, i thash djallin jemë birin e për Prishtinë, tash po shkojnë krejtë. Kena mu knoqë. Shka hojma, shka pima tja, shka bojmë. A me në nishti për këta. Që shka hojmë, po shka hojnë ata në Prishtinë, hojmë edhe na, bo. Bile edhe ma mirë zinë ka tërë. Pasën kallë shpinë e babës e babgjyshit, hajmë. Qërqë, nuk bujnë me shtë qërqë kina pështu të tanë, për e kojnë një shpi 200 vjetë. Hajde lëm me lëm që kina me shku Prishti kina mu kloqë. Se e fjallin babës. Në më fërëm që ka duhet babës të bërë. Jo, vëllaj, korom, lejnë unësën se mire ka kësi huvi. Se bashkë që ashtë që pakja. A, vratën shkive nga përkojshë. Në të posë, në asë të rjetë nga, që e kam po shpisë.
shkon për dhjetë. O, Dren, ku pa shkon? Hajde ka të qyshë. Broskën tem s'kam gëzume me kohë. A për brosk, kina atje në për tim bre. Për brosk! Ne, mos ma gëzjoni! Sheher me shumë, me qita shehera. Irë mërë Kosovarë, i shalën a i buë një halalë. O, lullat që kam përceve se da. Pa ishë, dhe qyrë për bjerë që shtë, a më jërë dhe tja që shtë. Tëmë kërë ajoni, e ku ashtë rikëtë s'ka njëri asë kundët. Që shka lullë e dhoti? Pa i s'ka mirë për mund këtë për bjerë. Se me lullë sheher, u knaqëm, a ma mirë atje me kohë, se që ditë në njërësit që... Mira mirë për tje. O, nuk ka me vend tonin atje pasha zotën. Kale pa, i liqin me marë pi therave me qitë dushek aja petë në thera ko qef me hi. Uaj, kru! Pa, hajte për e herë qiko! Fale ti njëre. Fale se kë boba i knasht jo, pa pili natë knoqëm. Në mërë qiko. Po më duke të da ma ndryshë mu ki bopi që kjo në sheher. Qoj që t'jollë që e në dhomë që ati me t'len, hajte! Oh, Valla u knaqëm, valla që s'për nërdjen era vogla mo. Po jo me bobës mi përqenë që të vogla, që e që t'jo në dhomë, hajtë. O Drem, Drem, që t'jo lënë, që shko briflej në vend tonën? Ka bëti njëri sot veç 400 e dje 2000. Po sot qashtu ke tita qa qeci sot nesësh nësh. Mos për i qo pare në e kate? Po për qaj, për ti bity. A je i sigur që për mi bje krejt mu? Po qështë jam i sigur për gru? Vesh ty për ti bi. E qështë për dobel këto? Po shumë mirë u kënaqëm, zgatë të zëtë kësimote. A, për që? Bobës nuk për i përqenë, po ka qenë me shkua petat jenë vogla, kohën. Po qëfar vogla? Po një më konë më ati për zoj shere. Uj, grupë, ti më t'i konë për sheher, bre. Dhe e shpija pak ma ndryshe, edhe ty për mdo kështë që më kënë ndryshu. A me shepo, po vizlën. Po nërmal që vizlën, bro. A, njani, knashnjo, knashnjo. Veç pasha zotën qe që si adi vlerën dhe vetës, nuk ka me pos. Se, bob? Po bëm mirë pja dimë, po e ju në është dhe kja, për shesa po fitaj? Po, po. U, hiq më zboj gojle, bo, se paja tha pore, ti njo kur se lo. Bo, të jam një edhe kjo. Ka tëm kena hongër dorda edhe ato tegra, e ta është grej frukta. Po, veç non, dorda të malet të konë me hongër. Po, malet jo li janë veç. Dorda tegra mojën konë këta matë mirja. Asha, zërën, që e gru? Këllu i pastruse, që e pastruse? Shka për mon kra këto? Baba kurum, he bire! E, ullë, ullë t'je. Që, edhe që të pare? A mi numru? Hep s'ka nevoj mi numru, rrash 2000 co pa i kje. Po, a? Që e pastrusja, edhe e ki me fakultetje për, edhe me magistratur, pili. Shka është ajo? Magistratur më e kja mundet për mbajtë edhe orët mësimit këto. Mu me mësua? A pa jo bre kru drejnit se ti s'ki nevoj. E djallit nashta. E, djallit i manjur mësimit kje. A ma djalli jam qatë mantel. Që janë unë? E u gru bre, për e zhore që... Qire qiko, mere vëshë qëto? Ja pasë në mëndë, ja? Qysh jo? E ty të kalëzaj, qëta është të shka? Se mërë më kalëzu më kjo qëta është, qëka i bona djalli jam? Pa ti pastru se nja prune, pari prune, pa ti papa kurum, edhe jam një kurum, edhe kurum shën që ato moj shën kra pastru se. Thank you.
pas ka kartoshin. Kape të mojt! Me kop s'na kop, a? Ves pili fund s'pa ta shti ty, Benelo. Ah, ah, bashka na, ma i zano. Ajde, ajde! Pili, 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 pili. Pili fund! Ja, futi pili fund. Pili fund! Ha, ha, pili fund! So është pili fund? Musja pranu, qështu, musja pranu pis. Pse pis e hje ke pili fundin? Po s'ke pili fund që konë pis, pili fund që konë. S'ke pili fund? O, kry të doshit e kite, hilezije ti. E, po thi kuruna e mbe. Kjithë po tonës me ljumë e ty, edhe qëra petë mbole hile. Po s'par pili fund që mëre? Pili fund që konë. A, ti ishin koqë, edhe mua kanë që alami. Po, pili fund që konë. Unë s'kepë që me bu, në s'as neve këkërdasha! Në që kanë të thonë, Gjollin marja zotit po për me më pilifonës. Qumë, mëre këtë hajvan, që ka është e pilifonë, qumë? Me bu një hurë. Qumë? O dremë? Dremë? Qumë, Gjollin, jam qumë? Shë qërë që kanë rakonë ondër. Bobë. Bobë? Ljo isha me Gjollin në abozit Kliqka. E a shli në pilifonës. E a e se pranoj ke Bobë, unë i rosh boxë. Mire ke bo. Ta një bo berda bozi, e më pa knoqë shpulla. Një me? E une ku kesh, ku e erda bozi të knoqë që shpulla ty? Ti kërkun heq. Këqyresha ti kam bo djolit qapulla, ta kam knoqë të tarve. Këqyre aftyrën që që kam boje. Onër bre, non onër. Onër? Onër, maj. Qube, bobën, qube, shu se të në më shku me të registru në shkollë. Jetë do t'i bënu goti, haj. Haj, di gjodje. Qube. Si nuk kovet, nuk kemi bonka, nuk kemi karika, nuk ka mundësi kjote, nuk ka mundësi. Ka mundësi, zëtë një drejtër, ka. Kurum ti? A për një që tash? Për jo, kurumi. Po, kurumi. Kurum? E, më rezet një drejtër, më rezet një drejtër. A, kurum, kurumi. Po, mëre, po si, ma si koka Gjollin, në kolje. Do të registrojmë, do t'ja bëjmë një vend. Edhe ato vendin ma të mirin me ja gjithë ku është. Ska problem, e kjo kusho. Kjo fisnikja jame. Fisnikja ju të kjo? Pa, Allah, e kërë komplet. Mashallah, mashallah. E, kurum, kurumi. Drejtër, për të thejmë dritat, kështë pak ma më që? E ty, a të thynë dritat të i këshu profesoreshën? E, fisni kjo në përdjale, po ta. Edhe ose po ta për veti, po përdjale ka. Mirë, pra, një drejtër përshkojnë. Mirë? Ja të rekonë djale në klasën që kjo drejni. Drejnë të rëmlija, djale jam. Ditën e mirë? Merë mirë që të poshë, e takova. Ditën e mirë, zoj. Ti, pritë në koridor. Ditën e mirë. Kuvvet ediyorum.
Shesh po pena? Kuku ma ka thy cigaret. Qysh kuku? O te, o veqitoa po ta që pëllit. Ku peshe cigaret e qëre, hashish, a peshe? Po qëfar hashir? Ka, bo ti këke budal, krej po kjo hajz. Nga vre budal? Ma ka thy cigaret. Dje ti po edhe drog për sheqe? Po ka daj se qëfar droge bes që pëllit. Pa qa bre djali? Ka dal diçka, ka dal bes diçka. E dini që ju pëllit, jeni 50% analfabeta. Qa? Pa 50% i një të pashkull. Ja, që ta është për t'lidhe a sopin se ljumile. Po më lidhe, ja. Që po më lidhe. Hamomi. Halu. Që hamomi po më lidhe. Halu, mërë. Ua, ka dalë, a gjipëllit, ka dalë. Qafe? Po sen s'tash be, po t'jem kesh kuptove. Unë e thash, 50% policis jeni me shkull. E, mirë, që ashtë dhe? Qa ta mërë meni aty? Cëllit rang i përket ti? 50% me, a 50% pa? Po shi e qeri. Pa, që pëllit! Pa! Pa! E? Pa! Pa? A, që ta është nëzohën e ty! Po e qi? Vraq! Po kush jeti? Pastrusja! Pastrusja? Jo, kurum he djali jem, edhe pastruse. E për mu nuk bjen men hiqë, s'kon grua s'kur gjona. Hem, ma zëm, ma keqe. Oj, fiz! Qka ki, o, bob? Po, hajde dve, si kodi qka, bre. Valo, bob, qka ki? Kush keqe e qi qi hini? Pastrusja, psa, nuk të dokta? Pastrusja, për shka, shka ka me pastruetu? Po, kush me pastru na, mu morë me shpia, mi nëmru parët, a me ndrysh frizura, me vesh kostume, kush mi bëgë të sene për mu? Psa, nuk të pëlqeja, bili me magistratur është aja. Me magistratur e me fshik të a. Hajtë, jetë, shko. He, Kosovë, Kosovë, me magistratur me fshik.
Cili nga i mund të fëtë? A më për të sërësh? Hajde ti. A më për kasa? Qete. Hajde ti. Êshtë një tjera në qëka? Hajde ti. Êshtë komire. Hajde. Qete. A më në për sërësh? Hajde dreni. Që se këta shokë të sedetën? I të jatë e tri. Figurat matë shquar në buhët janë. Ibrahimovic, Messi edhe Milita. Një brejnë u shëta? A e në futbolist profesoresh. Po drejnë u s'pita për futbolista. Unë pyta për figurat shquar të botës. Qkenë të Starkesi, ke Balzaku, Da Vinci. Profesoresh, unë e këta lidonë për zemë si një valore. Të nënë që e të bodi? Qorë me kumpira e në të bodi, Ali. Pa, qorë me kumpira, qorë me kumpira. Gjdën dit në mytë, qëtë në ke prumë ata kumpira? Po, a me mesh a pa mesh, pikon? Veq me mesh, Ali, prej si në orë, në shihër kur pa mesh se kina hongrë, dhe kur më zvet mo? Ani, no, ani. Më ka thonë profi me të vetë diqka. Po, Ali. Pre nga e ko njeri u prej orë. Prej që ti kumpiri e kodjo, Ljem? Prej që ti kumpiri, a? Po, prej që ti na? Po, Ljem maradja, Ljem, heqë është ka fëtaja, po qëfar pi kumpiri. Ja, ja, po, për zotit maradja i kështë në falë, ajna ka kryu unë. Pa, nëjse të pi kumpiri, ama një kumpir, se di që ka pojene. Me në më e dhënd, për cëllit kumpir në? Që prej që ti, Ljem? Ja, ani. Se di ju në që ka pojene. A shkot pa libra shkot pa? Vajzi bëjtës. One, drem korumbia, nuk ka nevoj me marë libra të një shkot. Se, one keq ka të njëtë, është nuk boni polit si kur të tjeve mba. Eee, bravo, a shkot. Shkot shka. E në zonë sa sot keni qenë shumë të mirë, qke qyshën. Ma keni bërë zemrën bandë, mos të harojnë zënë sa, pasi që është fundi orës. A keni pitë prindrit se për nga ka për ardhe një rrimë. Benzeri, përse. Jo, përse, përse, përse.
njeri. Emnin që ki? Drenisa. Se temin, unë e dren të Drenisa. Apo vjen dhe në shkollë, me më zirë pjore kishe je mutra jenë. Po më vjen mare. O, s'ka që me t'arë mare, vesh tu je mutra, drenit e kena gjyshën smut, apo malë shën drenit. Ani. Ditën e mirë. Ditën e mirë, zotë drejtore. Ulemi! Shpas.
shtas. Jo, drejtor, shtas, shtas, po shtas, shtas, drejtor, shtas. Drem, pse dhe të drejtore, e mu që të pëzit pare kushme? A me të rajt dyja drejtore për sërish, një omi të të me rajt. Vidja! Vidën e një për sërish. Ja, kërë që është mes! Na pruni zotit i njeri me hongër vish keksa me qokolat. E, më i grupë dash keksa me qokolat, edhe na i dit kena me hongër vetë qokolat pa keksa. E, jam hongë dreqin barkë, jam hongë. Se me ban për mullon, do? Në da. Pe më halë pe pruaj, jam. Pe prava, jo për të kënaut. O, mi dita. Lita t'ja ljam? Jo. Jo, a më jde dhe? Shqe bab t'ja e mirë. Shqe t'ja, më jërë. Shqe t'ja, më jërë. Shqe t'ja, më jërë. Shqe shkëm t'ja, më jërë. Shqe ka për teve zë shkëllë? O, a një, bo. A jetë mësu t'i heqa, jo, a? Pa po, bo, po mësoj. Shqe shi ki pun me nota. A e shi kreta, bo. Jëm të të përcjellë me djoll janë që sot dit ti, kur librën me dorës me prekë. Unë e shkoj pun edhe të përcjellit ty. Qatër, kur për shkoj në tim pun, bo, unë e pekob i librën për mësaj. A i shalla, i shalla. E, nom, ti nom, që shjesën, a e mirë? Mirë, Djoljem. E që po bëmë të? Me lypi sitën. Sitën? Po. A është sita aja që e blushe milën? Po, që aja, Djoljem. Pa e kom gjuaj nomë në ato. Po, që është Djoljem me ke gju sitën e re? Pa, që fa reja e nona jo? Ajo krejt bira e shbu? Po si ta bira, bira është gjodje? Se kom ditu në i nërë. Pa një me grupë, pa zotën, me bira pa bira është ka ti djoli, letë mësën kjo. Sko ku nga migokë, babë e babë që shikon njejtë. Pa vese t'kena ty, nga kjo shpështu, nga kjo po shpi. Mu me edhe një është të një pijem. E dje që si ta me bira, a mu që është të bërgjallje? Pa da babë me bira, po kjo. Ndojnë dhe dreti pa ka. Të rakon të më ndojnë. Ti qënë prapa? U zëtë një drejtore, prapë në qiti pa fajë për së reksha. Pse pa fajë? Qka po me tregoj? Se në tha ke i klasës me kalëzoni në gjore që e kalëzoni fshetësi. E dhoni kalëzoni. I tha shikon tri femna, të ongra pëllore. Femna të bukra. Shumë të bukra? Po. Shumë të bukra. Shumë të bukra? Shumë. Thash, cëllo vone martume? A qaja që e pika pëllorën? Qaja që e kafshejka pëllorën? A qaja që e thëfka pëllorën? Mire, që të thamë, susja? A jem tha qaja që e kafshejka. A te qaja që e kafshejka? Edhe më për të thamë. A jo, së ti drejtër. E martume është aje që e kohë nazë në gjeshtë. I dhja! Shtos, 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 drejtër, shtos, drejtër! O idiot, ma theve gjumin, idiot, idioti! Pa prindë më shumë, hajtë mo! Idiot! A, mos kire i problem nesën? Jo, kurgjove që, jam pak pasjef, për shkajnë. E pëse, që ati? Jo, me kurgjove që jam pak pasjef. A, të regaj gjyshin, qaj, që akarë një që përgjove? A, kurgjove që pasjef jam. Haj. Uj, fizë, që këtë djarë një shka pat, një problem një shka ka. Ja, be që ka me pas Allah hile. Ullo, djarë një shkaj me pushu. Ej. Ani, ani, veç. Unë që shpesha senet për një probleme kaj. Ju e dini. O, Bob, unë e në shpe nuk u dzoha me thonë, po nuk jem vënu në sot, po drejturim ka thonë me thyrë, se e këmë thyrë një gjëmë. Vesh një e ke thyrë djali ama? Po, dhe vesh një? Haj, ani për një, Boba, para 20 vjetë e jëmë këndë njëtë në shkollë, e i këmë pa thyrë 20 gjëma. Po, qështë le drejturim me Imrana për i gjëmë për zotë. Një me, Boba? Po, valoj, për një me. Bre, Bob, që apo më thotë drejturi që 20 vjetë budollë matë malë s'kena pasë.
A qashtu për dhe ta? Po. Sta shi kalza jo na ti. Fartuci e te, qysh njën e ty, ti si këthy njëzët gjoma, po përshta e me të pashkollte. A tros bre gru se me djall kesh të full, gjithë më po bajatë dhe ti. I njëti i për përmërsush. Fjallë ose të marësitore, i thërë gjoma në kërëbije. Dhe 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 dhe. Me po me zishtu të doma në bërë. Të guan tjetë a drejtar? Mirë dita, drejtar! Mirë dita, mirë dita. Qka është problemi drejnit, problemi djallit tem, dhe birit, kurum, kurum lis, që minë zjerë një telashe në stop, jëthire babën, për qka me ardhë me babën, djallit jem, qka? Drenë kurulia, oj pa përmërsush. Fjallioset marë sektore, marë sektore, i thënë gjoman, unë e kumë pranu, i thash, nuk planoj më pa babja për në. E nona, qka të dalë, drejtar? Pa e valo e thira vesh me të po se bëllë hasët ishe. Hasët, për qka? Me me, drejtar. Me me, me me. Unë jem hukë të se shumë vrejtë, në zonë sa të pa disciplinu. A pithu, a pithëm drejnit le të shkën klasë, mësë mi për një telashe, kush i ka fojë për të qëfar edukate jetë një në shkollë? Jo, mërë e drejnit s'ko fajë hiqë, ka këtu nga ke mërë të lifar profesori, besa adhone, po ljo nga ka e shtu në një përcijem krejtë. E që ashtu me mendri të? E, ti burri që je kërëm, kërëm lija. Po shkojnë? Ja, ja, për më në shkojnë, frejtë në regullë. E, fanë, ja merë mirë që t'bosh, edhe unë bësh po t'a qefë me t'po, hajtë rëma tjeta. Po, shumë, ditën e mirë. Ditën e mirë. Zoj, ditën e mirë. Mos në aferë një mo, për kësi sa. Ja, e se t'rasë kurumin, ty, hajtë. Fisë një kjerë. Këllë ha drenë, këllë në të mirë kësh. Zerë, dhe bërë. Sajtë, dhe. Ha, fanë dirë. E, dhe një. A me zerë, dhe dhe bërë tremi, jitë bashkë këtkoj në të tuta, si një dretë të mërë. Ja, diko, i tutësh, i tutësh. Pa të ashtë ty të respektaj, kërëmën. I tutësh edhe mirë, bële. Pa të respektit për të rëmpo, më të kam që fëtë po nërvëzën. Hajde, që më shme. A mujtë o një pijen? Po, ka të mële, ola, gjështë, të shqia e ljo. A, që ka. E zemrën ta hongësha, se kri dojve tu ju ke go. Ju kum go dojve që është ju kum go. Se babi kur që esë për mësën, heq, vesh ma sëfarë për ngarë. Unë e mora vesh, djolje, sa t'na bje kypore, mirë është puna. Se si t'na nolë t'a gji, dëzë i t'in vesh edhe letecin për ardhynje. E mësë me nga ma sëfarëve, kush jo kish botën këtë pasuni. Kush jo ka hek, baglet pikonve ty edhe në nëstane. Vish babën së mujta më ratu kur. Ja ke hekë veti ta pongat pri konvete, se gjithë zojëm konë, këshërma frizurën një herë. Po vëlla zojë bonë, t'ka prunë këtu, ta në të mirat e zotit, ta shtuaj qërdush, edhe pastrusën këtu me pastrunë e t'jemi shmenajtën. E këtë djani jem, për t'u i ka botara këtu, po për mua bonin e sanë, asë interesën me këshyren. Bërin këtë shëhret këtu që janë, ma kështë gjeti pljaka me baon e derte lafe që tu, ma se lafe me ju s'pun shkën. Po, sapiq? Vala be bob, veç po thu se që këtë gjyks, kurumi, ku mdojsh me t'apru jo pljak, po tre, po që, që kjo s'm kalon. Edhe kështë që që në diqë djeha, ta shpëtëm m'apru edhe një tjetër. Po bob, lenat mu abet, pljaku pljaka, pa pun kalzën, që am ka vetë profesoresha, qka është politika? E, djolje, politika është mane e modhe. Që si për shambë, na para lufte, a kemi jetu në katën? Po, vëllaj në akon, në ka kërdash. Në luft, a e kom shkum për Maqedoni? Po, vëllaj e kom. Vëllaj dhe atje e në aknoq, në bugovoj, ku ku që falë njerës. Dejnë sa bërë, në amajshin të luet të kësye. Repertros t'i që aty se me djollim të full. E qka thash? Ta një aherë dhe unë e nëzuna një shpit modhe që to ku jem që tu, edhe një lokal midis Prishtine.
Po tybe, i ke nxoni ke sos. E, ta nja filloj me punu lokale si është mas mirin Prishtin. E unë i fitoj shapore me grësht. Po tybe. E unë në këtë ras, djoli jem, qka jam? Bo, ti në këtë ras je uzurpator. Kse, do shta me thonë grabit qar. E, djoli jem, më zë po pëdoj. Unë nuk jam as grabit qar, as uzurpator. Po unë në këtë ras jam kapitalist. Po? Ta një në qëto pare që i fitojsh a shumë, edhe ja bisha në stone, e kjo benzin gjeke. Jo, valla, ka tri herë në gjisha, fik, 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 se men jenë këtu, se me ti paslon ty, kërejt lungi kishe bo. Po lebre gru, se për veti djolin, e në këtë ras djoli jem, nëna jote, qka është? Po e di, që është nona jem e gruja jote. Ajo po, unë e di që nona jote është gruja jeme. Po në këtë rast, nëna jote është qeveria. Po, po, gjosë jëmë të të morvesh. E po që po, ba të spikën. Kër i bisha pore të shpije, unë ja epsha në nëstone. A o lëllë kjo të numru. A o lëllë kjo të gatue, të fshinje. Besa o të i hargjua të pore të të bletyje. Vetit e, bobës e muë, muë bobës ma pak, po, bleti. Po, valoj, bobë që është është? E, a o dashtë tani mja pru, boba, në nëstone e pastrusën minimu që që këtë gjyksë që apru në hopa hopa të shpia. Po, dhe e ke morë. E qëka është pastrusja në këtë rast? Po pastrusja, pastruse. Ka me fshin shpin, që a ka me bëtje dhe? Jo, djolje. Në këtë rast pastrusja është klasa punëtore. Aha. E. Po babgjyshi, arrit të në kohën që të këqyrë televizor, a ka ponu kjo për para në atë shpije, në këtë shpije, me kose, me lëpe, me bolica, me ora, me shoti, me kret. Po? E. A punën tash në sen? Jo. Tash rënë gjithë ditën, veç këqyrë televizor, edhe këqyrë në nënë tonë e mua kujtohet kesh në sen. Qëka është në këtë rast baba? Baba jem. Ja, valla se di, po. E, në këtë rast, baba jem e babgjyshit është sindikata. Eh, kuku, për kur kurum lijen. Kërkushi, hamal, po kushën gënë së sindikatën, bre. E mirë, pra, bo, unë në këtë rast, qka jam? E, ti, bobës, në këtë rast, ti je popullë. Unë popullë, a? Po, ma ka morë menja, se mu mas shumë dhe mu kajtë noma. E, vloj vogël në këtë rast, qka është? E, vloj ytë, bobës, a i vogëli? Aja është ardhëmëria. Më sharove t'i qka sotët i njere? Jo. Parët e sotët. Se jesim pa unë gjetane. E, mëre gru, isha o langi e zhe dhe t'i njerë. E, mëre nipi jem. Apo e sheshja hup kretë bërnija. Bobën e ka këtu këj boba jëtë, e parët e jem gruës. Pik bërnije nuk ka kë. E soj përket, zëjtinit hitë si dijet aty kush koj në jaqet. E shohim. Bo, a jetë m'kallzu qa politika qa pëthu? Je sindikata, klasa punëtore, qeveria. Ani po, bës haj shko t'lek, e kujtoj gjithë notën, e nesën më nxes, kur të mersh vesh ka është politika, hajde kallza. Ja, gjos mora vesh, bo, vesh. Hajt notën e mirë se nesër kur qona në sabat, t'kallze, në mraf me. Ha, natën e mirë. Natën e mirë, babgjysh. Natën e mirë. Ikë, më sëmë prakë, ikë më sëmë prakë. Heke, heke që po të bëllë. O, s'pëm bëllë, s'pëm bëllë, s'pëm bëllë. Po bëllë ki përë. Po jo, s'pëm bëllë, s'pëm bëllë, ikë më sëmë prakë, largo. Largo që amë. Ani, hajt, heke. O, më sëmë prakë, s'pë e ke vatë. Si këm kryu punë të mija, largo. Kapitalizmi po ushtron vun ndaj klasës punëtore. Qeveria e raskapitur dhe e përgjumur. E pavlerë. Sindikata, totalisht e pa interesume dhe e pa ofë për punë.
Mirëmëngjes, Bob. Mirëmëngjes. Çka folëm na pronë diçka për politikë, po? Po? A e morë dash? Krejt. Thije për për. Ha? Mas pari. Qeveria e raskapitur edhe e përgjumur. Do më thonë e pavlirë. Tani. Kapitalisti u shtrejke dhe dhunë ndaj klasës punëtore. Sindikata e pa oftë. Do më thonë totalisht e pa interesume. Populli veç vëzhgojke gjendjen. Edhe armëria a fli i shkrejt. Ma bre, u dhi djallja? Po. Shka thuj në nëstanë në tjendra Pelina. Se që kjo është politika. Bëdhë mirët pas ke marrë vesh. Pojnon!